Ministria e Energjisë dhe Industrisë prezantoi sot përpara publikut draftin e master planit të gazit për Shqipërinë. Studimi zgjati rreth 12 muaj dhe u mundësua përmes një fondi grant të Bashkimit Evropian, 1.1 milion euro. Ministria e Energjisë dhe Industrisë prezantoi sot përpara publikut draftin e master planit të gazit për Shqipërinë. Studimi zgjati 12 muaj dhe u mundësua përmes një fondi grant të Bashkimit Evropian prej 1.1 milion eurosh. Dokumenti shfrytëzon të gjitha aspektet afatshkurta, afatmesme dhe afatgjata të furnizimit me gaz natyror, duke përfshirë dhe çështjen teknike, ligjore, rregullatore, ekonomike, tregtare, mjedisore dhe sociale që lidhen me futjen e gazit në Shqipëri. Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka thënë se master plan do të jetë skeleti bazë dhe më pas gjithçka do të ndërtohet mbi të. Një projekt tjetër imediat që është përcaktuar qartë edhe në master plan dhe që ka qenë synimi i qeverisë shqiptare është vënia në punë e termocentralit të Vlorës. E vetë nga mundësi fizibel pra termocentral, një projekt do të thojë i dështuar sepse ngeli një fantazm, pra një projekt fantom që vetëm ha aparate i njerëzve. Zgjidhja kanë gjithë dy, ose ta heqësh fare këtë projekt, pra ta shmangësh, po Pjunasi është bërë një investim goxha i madh dhe për pak gjë mund të vijë në punë. Dhe varianti i dytë, dhe varianti mendoj më fizibel, do të ishte lidhja me tubacionin e gazit. Ministri tha se këto janë plane afatgjata.